edhe Rumania, mos harojmë që mas vleve, ishte edhe shteti Rumun atë kohë, që kishte goxha zë në kapitull, apo jo, ka qenë një projekt në mas plasjes e luftës par Balkanike, që mbështeti edhe qeveria Rumune, që zona e Pindit dhe Maqedonisë juk perëndimore, ajo zona e Prespës të themi, se edhe ka pas goxha fshatra me vle, tja të shuaj shtetit shqiptar. Dhe ishte një tezë që umbrojtë me forcë. Pastaj me ndërhyrje dhe Greqisë, natyrisht, si më toleran, sepse mardhënjet e vleve me shqiptarët, historikisht, vlejt shfaqe që në shekullin e 10 në burimet, është një Kekaumen, ose një autor bizantin, që i përshkruan, i nxjerë për herë të parë, si vle, të cilët banonin në këtë zonën e Shqipërisë, po kishte edhe në Maqedoni, kishte në Kosovë, kishte dali në dokumentat e shekullit 14, kishte shumë në Malzi, gjithashtu vle. Vlet ka qenë një faktor i rëndësishëm, i shpërndar, por i rëndësishëm. Në Malzi sa kisha dëgjuar në një. Dhe marrëdhëniet me, pasaj janë asimiluar, pa them manastiri, qyteti manastiri, ka qenë me shumicë shqiptar dhe vle, nuk di të them vle e shqiptar. Pasaj kishte edhe grek, kishte edhe dhe slav, po kryesisht kanë qenë këto popullsi deri në fillim të shekullit të 20. Pastaj janë asimiluar, kuptohet dhe edhe me dhunë, shumë greqi ka pas ndaj vleve ka pasur dhunë të madhe. Është ka pas tragjedira të mëdha popullsia vllahe e Greqisë. Nuk mendoj, kam menduar që kanë pritur me gëzim asimilimin nga Greqia. Jo, në kohë. Ndërkohë Dorian kohë që më ka thënë pikërisht këtë që është edhe një peticion që kërkonin bashkimin me Shqipërinë. Po, vinte. Dhe të Pindit. Vinte, po them ishte edhe në politikën e shteteve të mëdha depërtoi kjo ide. Thash edhe me mbështetjen e Rumanisë. Edhe me miratimin e Ismail Qemalit, se u diskutua dhe në atë kohë, sepse vlejët me shqiptarët kanë shkuar jashtëzakonisht mirë. Aq mirë sa që e thonë këta autorët e vjetër, Bizantin, që Bizantin, shekull me 14, personajet saktuar nuk e dim, është vle apo shqiptar, është shqiptar apo vle. Se dhe veshjet ata i mbanin shqiptare, kështu thonë dokumentat, vlejët, mbanin, visheshin si shqiptarë. Në kohën e shekullin e 16, këtë pushtimit Osman. Dhe personajet që dali në historinë e Pirit, për shëmë, është një bogoj, i cili e qënë Arvanito Vlahos.